Gjykat e Tiranës ka lënë në burg për një afat 15-vjeçor rusen Aleksandr Bobonikov, i cili u ndalua pak ditë më parë në aeroportin e Rinasit. Ai rezulton person i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Moska për veprën penale të mashtrimit. Në këtë afat kohor, Ministria e Drejtësisë duhet i kthejë një përgjigje gjykatës së Tiranës nëse çështja në fjalë ka apo jo natyrë politike. Kjo për shkak dhe të deklarimit të dhënë prokurori dhe polici, ku Rusi, i cili ka nën shtetësi izraelite, ka treguar se është shprehur kundër presidentit Putin në lidhje me luftën që po bën në Ukrainë. Për mediat, avokati Adrian Visha u shpreh se ai ka ardhur për të vizituar vendin ton dhe nuk mund të ekstradohet drejt Rusisë pasi Shqipëria e ka sankcionuar si shtet dhe për më tepër, Bobonikov nuk është ekstraduar as nga autoritetet italiane, vend ku gjithashtu është ndaluar. Pozicioni i gjykatës ishte i ndryshëm. Gjykata vendosi 15 ditë arrest, me kushtin që Ministria e Drejtësisë të shprehet mbi pretendimet tona për spari rëndësin e faktit që vendi që kërkon është një vend i sankcionuar nga Shqipëria, e jo vetëm, padyshim nga gjithë bota demokratike, është vendi më i sankcionuar sot në botë, Rusia. Së dyti, faktin që është gjykuar një herë nga një gjyqësor europian, nga gjykata e apelit e Firenzës, dhe është konsideruar ekstradimi i tij si shkelje e drejtat njeriut, si dhe natyrisht faktin që vepra për cilën kërkohet është e pamshtetur në asnjë akt të karakterit provues fajësisë. Ndërkohë avokati i tij gjerman që njëkohësisht e shoqëroi edhe në sallën e gjyqit, u shpreh se në shtetin rus flitet për një vepër penale të mashtrimit, por që nuk është provuar. Sipas tij akuzat janë ngritur për shkak se i ka dalë kundër regjimit. Ka qenë këshilla ime që ai të udhëtonte për në Shqipëri për çështje private, mbështetur në faktin që gjyqësori italian u shprej pafajshëm, i tillë që e mbulonte edhe në territorin shqiptar. Nuk erdhëm këtu për t'u arrestuar. Më herët e Aleksandr Bobonikov ka qenë ndaluar edhe në shtetin italian për llogaritë të shtetit rus, por që më pas fitoi lirinë duke mos u ekstraduar.